Komisioneri duhet të mendohen mirë me 25 prillë nësë do t'ja vlej të mbushin kutit e votimit në favor të partive për balë mundësisë së dënimit. Me ndryshimet në kodin penal, ato do të rrezikojnë deri në 7 vite burg. Komisioneri shtetror Ilirian Celibashi paralajmëroi se për çdo dyshim të mundshëm të rezultatit, KQZ do të kërkojë hapje në kutive. KQZ nuk do të tolerojë në asnjë mënyrë dhe për asnjë rast asnjë prej atyre komisionerëve të cilët duan të vënë në provë forcën e ligjit për çfarë do lloj arsye. Pas procesit zgjedhor, kushdo që do të kërkojë hapjen e kutive të votimit, KQZ do t'i hapi dhe do t'i bëjë një ri vlerësim atyre fletëve të votimit. Pavarësisht pengesave artificiale që mund të krijojnë partitë politike nëpërmjet përfaqësuesve të tyre, Celibashi ka vënë sfidë vetes që rezultati për subjektet do të dalë me 27 prill. E para uroj të kenë shëndet të plot njëre, edhe të mos urdhrohen, të sëmuren dhe të lodhen. Kjo historia e alishverisheve me rezultatin duhet të marrë fund. Rezultatin të paktën për subjektet zgjedhore ta kemi brenda 48 orëve. 5 ditë para zgjedhjeve, komisioneri shtetror ka një apel të drejtë për drejtë për Metën, Ramën dhe Bashën. Sa më të qetë të shfaqen ata përpara kamerave, aq më mirë kontribuojnë tek mbështetësit e tyre. Përveç emigrantëve të cilët Komiteti Teknik i Ekspertëve i ka dënuar me 2 javë karantinë, as të shtruarit në spitalet COVID nuk do të mund të votojnë. Në asnjë prej spitaleve nuk janë ngritur qendra votimi, sepse nuk duan të vënë në rrezik shëndetin qoftë komisionerëve, po dhe të personelit tjetër që rasti do të asilli për të përfshirë. Efektive të uniformave blu nuk do të mund të votojnë në qendrat ku do të jenë në shërbim. Ata votojnë në qendrën e tyre të votimit, po ngelet në mënyrën e menaxhimit të drejtorisë përgjithshme të policisë. Edhe kompania slovene ka printuar dhe dorëzuar fletët e votimit për 12 qeshit të vendit, ndërsa KQZ-ja ka nisur shpërndarjen e pajisjeve të identifikimit si dhe kamrave në KZZ të vendit.